më lejoni të ftoj komandantin e Komandos Operacioneve Speciale për Europën, General Major David Tabor, për të mbajtur fjalën e tij të rastit. Good afternoon. Mirëdita. It's wonderful to be here in Albania. Thank you for joining us here on this momentous day. Let me begin by thanking Minister Pelishi, U.S. Ambassador here in Tiranë, Chief of Defense, Major General Bagai, and all of our NATO partners that have joined us here today. Thank you as well to the assembled media for your interest in this very important event. Finally, let me conclude my thanks by acknowledging the wonderful NATO allies that are the Albanian people. Without you all and your tremendous support, this day would not be possible. This really is my first trip to Albania, and I'm overwhelmed by the warm reception that we have received. It's a wonderful country with wonderful people, and I already can't wait to come back. As a career special operations forces officer, I will tell you up front that what we do, we cannot do alone. The work of special forces depends on close relationships, trust, cooperation. The establishment of a forward headquarters is a demonstration of this. You're here to work alongside our allies and partners throughout the region, many of whom are here today. The work of Task Group Balkans Puna and the command and control of Sakir's engagement in the region, coordinating joint combined exchange training, and civil military support element engagement. And while the staff of this headquarters are not permanent, they are here persistently on a rotational basis, and can be scaled to meet future requirements. Ultimately, the forward headquarters will be a centralized node. Ta paraloj do tjetë një mënyrë centralizuar jo vetëm për bashkërendimin me partnerës, si që Ministrit e Mbrojtjes, por gjithashtu si simboli misisë sonë dhe angazhimit tonë ndaj këtij rajoni. Duke u fokusuar në ndërtimin e këtyre misive, që tashmë kemi këtu, ne do të kemi një shkëmbim më efikas të ideve dhe në fundit të përmirësohemi në atë që bëjmë, që është të stërvitemi me aleatët dhe me partnerët tanë, duke përmirësuar atë si tona përkatëse dhe duke qëndruar të pozicionuar për të përgjigjur krizës në rast se ndodhë. Ne e kuptojmë se aftësitë e forcave të operacioneve speciale mund të mundësojë një stabilitet në rajon. Dhe puna këtu në teren, krah për krah, me miqtë, është thelbi i misionit tonë. Ky është një hap tjetër përpara ndërsa rrisim bashkëpunimin mes Shteteve të Bashkuara dhe miqve tanë në Ballkan. Mbetet ende shumë punë për të bërë para nesh, por kjo shtab pararoj do të na mund të ndihmojë në mënyrë që të bëhemi profesionistë më të mirë, sepse ne jemi më të fortë së bashku. Ju falenderoj sërish, Ministër Pelishi, që na keni mikpritur këtu sot. Jam e nderuar që të marr pjesë në një ngjarje kaq të rëndësishme dhe emocionale. Nuar që kemi këtë mundësi të jashtëzakonshme për të forcuar bashkëpunimin tonë, ndërsa përballemi me një mjedis gjithnjë e më të ndërlikuar të sigurisë. Jemi të kënaqur që jemi këtu sot, mbërrisim me kënaqësi që të bashkëpunojmë së bashku. Faleminderit.